Kryeministri i vendit Edi Rama ka kërkuar votën e Edibranëve ditën e sotme ku është takuar me elektoratin e majt. Zoti Rama kujtoi se vetëm vota për socialistët është garanci për të mos shkatruar atë e cila u ndërtua në mandatin e parë dhe për të vazhduar përpara me reformat. Kemi mundësi në 3 vite të ardhme të thithim 300 milion euro. Imagjino se sa investime mund të bëhen, por çfarë duhet? Duhet me ndryshu qasjen, nuk duhet me prit më të vi shteti ta bëj. Jo, ne do bashkohemi, do bëjmë projektin, do shkojmë. Bashkia është pjesë, dhe kur është bashkia pjesë, banka e ka shumë thjesht. Se është dhe bashkia pjesë në pagimin e interesave, por është dhe pjesë në fitim. Dhe në bashkia bashkë me një grup fermerësh, bëhen bashkë, e thonë, ne duhet bëjmë këtë investim. Bëhet llogaria dhe merret kredia, ndërtohet pika e grumbullimit mollëve. Dhe në atë moment ka një gjë shumë të rëndësishme, që të gjithë ata që prodhojnë mollë në atë zonë ku është ajo pikë, i sjellin dhe ke çmimi nuk ka më pastaj goditje. Logjika është në prodhim jemi veç, në shitje jemi bashkë.